Shërbimi i ndihmës së shpejtë në spitalin e Tetovës është shërbimi i cili ka një volum më të madh të punës nga shkaku i shërbimeve që ofron dhe madhësisë së territorit që mbulon. Nga ky shërbim thonë se ka nga 25 deri më 30 intervenime brenda 24 orve, por nevojat e popullatës janë më të mëdha dhe nevojiten të ndërtojnë edhe punkte në komunat rurale. Në shërbimin tonë ne kemi 4 kombi kështu, të cilat janë në shërbim të qytetarëve të Tetovës dhe rrethinës. Pajisë gjithashtu i kemi, por sigurisht se nevoja dhe numri banorëve cilë janë i përfshirë një territor më të madh, sigurisht se kërkon mjete transportuese dhe sanitare, mendoj kombit të cilat i kemi, edhe në për rajone tjera ku më afër. Ka një problem në organizimin e punës. Për tjenë më efikas, duhet të hapen punkte tjera, të cilat do tjenë sa më afër, për arsye se shërbimi i ndihmës shpejtë është pak më specifik dhe kërkon është në kohë i kufizuar. Ashtu që nëse formohen punkte të reja në përvend banime tjera, edhe koha do tjetë më e shkurt për të intervenuar. Nga kyre parë thonë se frekuenca e madhe automjeteve në për rrugët e Tetovës, rrugët e ngushta, kufizojnë kohën e oferimit të shërbimeve. Sigurisht se ne kemi vërejtje, edhe pse qytetarët janë të kujdeshëm, po për shkak të frekuencës së madhe të veturave në për qytet, ndodhë dhe njerë që veturat tona të mos lëvizin lishëm, jo për shkak qytetarët nuk duan të na mundësojnë në parakalimin dhe tyre, por thjeshtë është të ngushtë. Me thonë, njëna pjesë është rrugët janë të ngushta, edhe normalisht e frekvenca e madhe. Problemet tjetër është adresat, nuk janë mirë të evidentuara në për rrugica, edhe ajo një problem ku humben sekondat, them ose minutat, deri sa të djejnë adresën e sakt, jo se nuk i dim na, por ndodhë në njerë numri nuk gjendet shpetë. Më thënë dhe kjo një problemi cili duhet të regulohet. Në këtë repart funksionon edhe shërbimi i kujdestarisë. Shpesher në këtë repart hasin në vështirësi dhe humbin kohë për shkak se pacientët mendojnë se ky duhet të jetë stacioni i parë i tyre. Sa i përket shërbimit kujdestarik, ajo në fakt të ne funksionon, por ka disa mangësi të cilet mos jem shumë ekstrem. Një numëri i madh i pacienteve, si kur theme, keq përdorin. Se përket shërbimit kujdestarik, dihet se ajo pjesë është e rezervuar përsëri për pjesën e pacientëve të cilat me të vërtet kanë nevojë. Për arsye se gjatë orarit punës, flasim prej të hënën deri të premten, edhe çtunave, mjekët e hënë punojnë. Edhe, do me thonë, duhet çdo nevojë, çdo intervenim që ka nevojë pacientët, si shkruarje recetave, udhëzimet në për specialist, ashtu që duhet të bëhen të mjeku om. Ndërsa shërbimi kujdestarik funksionon, dhe me thonë, të ne këtu, gjatë kohës, kur ata nuk punojnë mjekët om. Por një numër i madh i pacienteve, më ndonjë se ne përmjet neve dhe të krijmë punë. Mjeku më i mirë se mjeku om nuk është askush. Për këtë vë bëj edhe apel pacientëve dhe qytetarëve të dinë se mjeku om është ai shumë më i miri se sa çdo mjek tjetër. Mbulimi i një territori të madh siç është rajoni i Tetovës mund të bëj kufizimin kohor të intervenimit të ndihmës së shpejtë. Ideja që të ketë punkte të ndihmës së shpejtë edhe në komunat rurale është një ide që duhet të merret shumë seriozisht nga kompetentët, nga se për shërbimet e këtyre parti ka një numër të madh të qytetarëve që jetojnë në vishet më të larta, por edhe në vishet malore të Tetovës.